i lumtur apo i gëzuar kur hyn në burg. Sigurisht që do jetë i tensionuar, do jetë i jashtë edhe me deklarata, aq më tepër për një person që është mësuar që çdo ditë jepet deklarata politike, ëh, si Lirmeta. Por që këto deklarata të analistëve të erdhur kohë të fundit se jo ka kërkuar stanga, jo ka kërkuar gira, pa. jo ka kërkuar dhe një çifte aty të bëjë gjaktarin me lepurave në në ambientet e sigurisë kjo më duket më shumë se çesharake, domethënë tallca dhe fyese për një figurë politik, politike, politike kontroverse siç ishte e, Ilir Meta. E, sigurisht që ka kërkuar të gjithë drejtat e tij për të takuar me personat së pari me avokatët, me familjarët e tij, me djalin, por edhe me vetë personin që shoqëronte ditën e arrestimit që është ai shoferi. Po. Bon. Ë ka kërkuar të e, njihet me të gjithë dosjen penale që kishte e, prokurie posaqme në ngarkim të ti, por një kohësisht ka hedhur dhe akuza politike kundër ramës, kundër subjekteve politike të cilët a i, i konsideron si armiz dhe si e, uh, njerëzi që kishë ngritur këti instrument penal kundër ti. Me sa i njëni dosje në fjal janë të drejta masat e sigurisë burg për me të ndetrymë parashitje për kremadhin? Atëherë detyrim paraqitje për kryer madhen më duket më e drejtë sepse në fund fundit është nëna e tre fëmijëve dhe ligji vetë e konstaton që kujdestari i fëmijëve ë mm -hmm. duhet të ri pavarësisht krimit që ka kryer. Jas jashtë krimeve mjaft rrezikshme që është krime kundër jetës, që është marrja për vrasjet. ë mm -hmm. uh, më duket më së drejt, aq më tepër që zona Krye Madhi e ka provuar edhe gjatë marrjes në pyetje por edhe gjatë kryerjes së veprimeve timore, dhe vetë prokuroria ka provuar që ka ë probleme shëndetësore. Ndërsa për rastin meta nuk më duket e, shumë e, e drejt, marrja e masë kaç ekstreme si ç'është arrestin në burg, sepse nuk kemi në kushtet kur ky ka dhënë një rrezikshmëri shumë të madhe, pa shoqëror, aq më tepër edhe për të prishur veprimet hetimore të prokurorëve sepse hetimi aty ka qenë këtu e 3 vite gjysëm. Ëh, ka nisur që në 2021 dhe po shkojmë në 2025-ën dhe ato prova që mund të prish të Ilir Meta do t'i kishtë të prish u këtu e tre apo katre vite më përpara nuk pritet ashi që të, të fusëm burk Meta dhe të vazhdojmë prape time dhe me i den që mos në i prish Meta uh, provat pra ato uhum. prova i kam bledhur s'paku mm? e para, e dyta që është dhe më Nëse së rëndësishmja ka pasur një precedent të tjerë edhe në Europë ku Jacques Chirac është ndjekur penalisht për korrupsion, është dënuar dhe nuk është marrë masa sigurisë arrest në burg, a qoftë edhe arrest në shtëpi. Kemi Berlusconin që kishte mjaft skandale dhe ekstremitete më në më të rënda se, se meta vjet dhe deri tek deri tek ato festat e bunga bungës dhe në fund prap nuk u morën masa aq të rënda kemi Sarkozin po ashtu për korupcion edhe prap nuk u morën masa ma e një një dosjen pra uh, e masë ekstreme për një ish president dhe ish funksionar i lartisht Duam apo s'duham ne ka qenë i lartisht me asa e një një këtë dosje uh, në, në që situatë reale penale ndodhen me ta dhe kërë madhe atëren, a i tha njofim ajo dosje është ashtë më ka dalë dhe sigurisht që ka vend për edhe analogji, po ka vend edhe për të ngritur duart lart që thosh janë kapur disa prova, por e, ajo ka nisur për një akuz, siç është korrupsioni. Mhm. Mm -hmm. dhe mos deklarimi të ardhurave dhe në fund pasaj është zgjeruar deri tek fshehja të, të ardhurave dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. Pra, është rritur gama e veprave penale, por njëkohësisht është zgjeruar te masa edhe pjesa e koherencës së shtrirjes së hetimit. Pra, ka filluar hetimi nga 2009 deri dhe në 2018, katërën dhe do vazhdoj akoma të filloj hetimet, sepse ka tashmë prokuria ka fatin që do vazhdoj hetimet edhe një vit tjetër me masat që jemi. Kur po lexoja pjesërisht dosjen dhe shpejt e shpejt, kam konstatuar që spak kishte marrë dhe dosjen e pafajsisë me të për rastin e videos me ta priftin në gjykatën e lartë. Kishte marrë rastin e Çesdijës që është një dosje e pushuar në prokurinë e Tiranës, sepse është tuar njëherë kjo dhe është pushuar nga Prokuria e Tiranës. <coughs> Kishte marr rastin e e një ligji për ndryshimin e një ligji për, për rentën minerare, ëh, dhe aq më tepër konstatova që në këtë çështje penale kundër Metës dhe familjes së tij nuk ishte marr vetëm çështja e vjedhjes së Floririt në nuk e di nuk e mbaj mend se kur ka ndodhur kur Meta ka qenë kryeminist. Um. Sepse edhe në atë kohë Meta është akuzuar dhe politikisht dhe ka qenë njeriu kryesor i dyshuar nga prokuroria e përgjithshme që ishte nismëtari dhe autori i mundshëm i vjedhjes së ë së shtetit konkretisht lingotave të Floririt në zonën e Krabës. Pra do të çështje pati disa të hetuar, disa të dënuar, por në fund nuk u ngrit hetimi në atë nivel që të shkonte deri te kryeministri apo qoftë edhe tek rangu i mesëm i administratës shtetërore, duke u përfundua vetëm të këta fshatarët e gjorë që ata këshin vjetët të gjithë dhe sarin e shtetit. Da e themë që vetëm kjo dosje, qa ishtë shpërfolur për metën, kishtë ngellur jashtë, pasa gjithë shka ishte futur branda dhe ishte bërë analogia e akuzave. Uh, si e para shikon vimin e këti procese? Tanika fillua faktikisht e timi, Uh, pavarësisht se gjatë gjithë kësaj është marrë me me marrjen në pyetje të shumë personave për shkrirje dhe subjekteve për të cilët është lëshuar urdhri i arrestit. Ë uh, faktikisht tani ka filluar hetimi. Ë uh, sot sigurisht që nuk do të ketë ndryshim shumë të madh për sa i përket lëvizjes së masave të sigurimit, sepse rregullërsi masa është ajo, thjesht marrja në pyetje rregullërsi masa ka pasur një në fillim fare kur meta është paraqitur në orën 930 për të njohur me masën e sigurisë. Po ka sepse u shty për shkak ka pasur një shpërthim që unë ka se kam parë donjëherë kaq vite punë gazetar pranë asaj prokurie dhe asaj gjithë. Ne ju ishit brenda sepse do ndalesh atë jo, aty. Ne kemi ty... qenë brenda sepse seanca është konsideruar si seancë sekrete dhe me dyert të mbyllura. Mm uh -huh. por, por keni informacion se çka ndodhur. Ato burime që kemi. Po çfarë ka ndodhur meqense komunikimet edhe të avokatëve që kanë qenë prezente po? aty, por edhe të të disa personave të tjerë që janë prezente aty. Po sigurisht që ka ndodhur një gjë jashtë çdo limiti, sepse i ka shpërthyer në akuza, ka shpërthyer në kreu të spakut, në, në kreu të spakut dhe që ë uh, nuk i kam parë as tek dosjet më të bushme që ka pasur gjykatës, që është dosja Aldo Barres, dosja e Lulberishës apo dosje dosje të tjera të krimit të organizuar që e, edhe pse, pse ka pasur akuza, pse, edhe ka pasur ofendime, si nuk ishte në të tilla shpërthime. A i e bënë sepse gjithë shka e cilëson si një e, vepër të altin dumanit të pjesë, duke e qua e të ushtartë në ndërkomtarë, narkoshtetit, të ramës, e tjere, e tjere, edhe duke qenë se kjo është shërbetori tyre, pa dyshim që me ndonë se gjithë shka është nga dora e këti individi. Sigurisht që altin dumanit ka një mjaftin pak në prokurin e posaqme së pak, por edhe në drejtsin shqiptare në të rësi, dhe në këto kushte ai e anëtemon atë si njeriu kryesor të lindjes së kësaj çështje penale. Ndërkohë që kallëzuesit kryesor tash më dijen se kush janë dhe sipas ti është totalisht një kallëzim politik sepse Valter Halit Valteri ka qenë një funksionar dhe vazhdon të jetë një funksionar i Partisë Socialiste, aq më tepër dhe i Dajet Beqiri dhe duke marrë shkak. shpërthime janë të natyrshme thoni ju apo janë pjesë e një strategji e ndoshta? To janë të natyrshme, s'ka më strategji të tu. Qëfar strategji e? ju se mund të ketë meta. Me këto shpërthime, me se mund të marri pa fajsin. To janë të natyrshme. Sepse meta ka rritur në atë nivel politikë dhe në, në atë gjendje moshe, që tashmë nuk ka se qëfar humpë. I ka provuar që të gjitha halkat e, e administratës shtetërore deri tek nivelet më të larta të, Para të pushtetit. Para një dënim të rëndë për të? Un parashikoj një dënim, qoftë edhe të butë për të, por parashikoj një nxjerrje jashtë loje komplet nga jeta politike shqiptare dhe që padyshim vota një dënimi ë uh, modest ashtu siç po vazhdojnë të vijojnë, të vuajnë dënimet bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë në lëvizjen socialiste. Keni lexuar në dukje një